trurin? S'kam qenë te mjeku, nuk e di, për zotin. Zot më fal. Ëm, ça ça do bëjmë sot? Ta mut. Like. Hmm? Like. I don't know. Me hit krevetin në një drejtës. I vitaminës C, apo? Living on bed. Po do e përdor dhe këta pra. Çdo ditë? S'kemi si nxirë, pa pa e. Këto më vjen nxirë. Po ku me lonë? Jo, do të më heqet. A ka kështu poshtë drasa? Po jo se kjo shumë e trashë. Ënd. Bjen kështu. Ja lë në ajër, në moment që ai shtrihet, thjesht bjen. Yeah. Let me check. Ti humbe dhe Se është dhe momenti që po pastrohet. Shumë. Kështu apo kështu? Hajt, se Jo, nuk bëhet sot. Ishte shumë i trash krevat. Shumë i trashë dhe edhe përfundi është komplet tras e kapë me couch. Jo, i kam nxjerr dhe Me krevat. Bjeri, bjeri se e njoh unë. Gjithë më thonë që jem Klodi, qa, që është kjo punë, ore? It's exfoliating, go ti. Po ti mos më shpjego tema, po kallzon qysh përdoret, a guxon e përdor. Po, a tha me çka me përdor një herë? Jo të gjitha para. Ato nuk mundesh me këta nuk mundesh me përfshi kurrgjë tjetër. Merr vesh. Ju për veti qas po qit një Elfi vogël. Po. Që ata po Ju e për di vetë unë. qas po nxirrni, thot Angjo. Që që e din. Ej, ti, Bro, do të mi stimuloj të tesha. a po? Po, tani Po, ani shtini. Benita. Po, si s'do shtim ti? Shtini vetë. Lavanderia? Jok. Ama është e lagur ajo? Kush? Ajo që është peceta? Po. Jo, si asja. Jo, ma ishe dhe përfimin. Erdi me qizin plot. Amo... Uhi. Unë besoj që edhe telefonderia, mo, nuk Po, po, ku? duhet me nejtë me kontrollu pa. Qa shumë të hongër, maybe now. Ose kur të hajmë drejt. Është tu la Klodi, nuk guxoj me zbrit në tokë se myti. A Klodit pitutesh, a? Veç Po mirë fol. zbrit ti pra. Po, veç fjalë. E ku në është ajo në që të të dera? E, kushtrimi se më duket. I like Picasso. Jasme. Die Haut wird durch besondere Milchproteinide auf Basis nach Waschande. Ba. Waschstoff geringt, milde Duftwirkung die Haut. Optimal für die täglich Optimal. Anwendung sus. Dermatologisch bestag halve glaschen. Po thot, mund është me përdor për fytyrë, për kokë dhe për trup. A ke qështu? E ka lexu atë body face. Jo, vallaj, se lexu tre në lexova, një. po shumë logjike, për shembull, 3 në 1. Die Haut wird durch besonderen milde Zustand auf Basis nach Waschande rostgrenzt. Milde Duftwirkung die Haut. Optimal für die täglich Anwendung dermatologisch. E kupton këtë? E, e kontrolluar nga dermatologët. Bestagit Hautwerk-Lachsen. Fragen Sie beim Arzt oder Apotheke? Ja, über, überregt. Oh, kupa që më mban gjallë. Kupa që vendosin nga dita e parë. A, Kush ti. o këtu, kush o këtu? Kupë e vjedhur. Me këtë do dali. Pra aty se di. Ah! E du, edhe kur shk... E du, e du, vetën sa shumë e du. E këta kolagjenin apo e përdorni? Jo. Bravo. Unë jo se kam bërë CO2 lazer para disa muaj që s'kam nevojë. Ku pe din mërti këto sene? Allahi nuk di unë. Qa me thonë, mirë punë s'janë. Qaq. Edhe këtë presionin e s'besoj që edhe dy javë mu e përballoj. Se është e tepërt. Dhurata ku marrë boll. Check this jacket. Sa, sa parfyma të këmë. Kjo duhet jetë e yllë, sa i s'ka, cigare. Kjo? Që është kjo? U, e gjetëm një. Në kujt është kjo? Nuk e di. S'më intereson fare. One by one. Kjo është e dolqes, dolqet nuk e prekum. Të shpja bëna tash. Nëse di të Apo shumë ikëm me ola. pizza cigare ajo? Po, po kemi edhe një tjetër. Unë e kam edhe një të thyer këtu. Se nuk nuk e bashku. Ikim edhe i mirë këtë. Apo dalim sonte? Okej, dalim, më vrëm të në se të më. Besoj që ti mundesh me anë të shkurtës, me lyp një cigare prej Benitës, se shkurta e ka punë pa mirë me Benitën mentalisht, dhe tani me zbulu vendin ku i, ku i ka. Se shkurta aty të ka simpati. She likes you.